Të shtunën Lulzim Basha zgjidhet, ose më sakt e mrohet për të disatën herë si kryetari Partisë Demokratike. E si për të shitur procesin të rregullt me standardet larta, sot doli Emin Gjana, si kryetari Komisionit Zgjedhor, për të dhënë detaje mbi të ashtu quajturin proces. Lista e antarëve demokratë është kurrur, pasi Basha ka përjashtuar 50.000 dhe ka mbajtur rreth 25.000, i sigurt që shumica e tyre do e votojnë. Konkretisht, të drejtën e votës për të shtunën e kanë vetëm 25.460 antarë të PD-s. Këtë shifër dha sot Emin Gjana, ndërsa bën me dije se pjesa tjetër ka nikur në një parti tjetër duke i referuar Sali Berishës. Miratuam komisionet. Duke qenë se njëri nga kandidatët, zoti Hani, nuk paraqiti pretendime për të pasur antar të votimit, nuk kemi miratuar asnjë. Në disa prej degëve do të ketë një qendër votimi për më shumë se 2 degë. Nga verifikimet dhe listat e depozituara rezulton se në 7 ditë një degë të PD-s janë verifikuar se do të jenë pjesë e listave dhe do të dërgohen 25.460 antar të PD-s. Është një numër për të gjithë procesin që ka ndodhur në këto 2 vite për faktin se një pjesë e antarësisë është angazhuar në strukturat e rithemelimit, u tha Gjana gazetarëve. Edhe thoni ju pse fiton kaq thellë Edi Rama edhe pas 1.001 skandaleve. Po çfarë mendoni Emin Gjana për vulën që ju hoq Bardhit? Atë që mendon dhe Lulzim Basha. Sa për vulën, më vjen keq, por unë nuk mendoj se vlen për audiencën, për publikun. Vula e PD-s, si vula e çdo institucioni publik, ka një zyrë protokolli dhe arkive. Vula në dijenin time ka qëndruar në zyrën e protokollit, se mban as sekretari i përgjithshëm as kryetari. Rri në protokollin e institucionit. E dini pse e morëm vendimin? Sepse po vinte momenti për zgjedhjen dhe rezultoi që s'kishim më vulë dhe natyrisht do e krijonim. Më duket e ulët ta marrësh vulën në xhep. Më vjen keq që Bardhi ka shkuar në këtë veprim që thot se vula është këtu, thot Gjana. Shpreha e famshme e Edi Ramës se nuk keni parë gjë akoma, po mishërohet në Partinë Demokratike. Situata po bëhet edhe më keq se ç'ishte. Pavarësisht se i morën vulën e de facto e kanë shkarkuar, Gazmend Bardhi nuk dorëzohet nga tentativa për të penguar rikthimin e Lulzim Bashës në krye të PD-s. Ai do të mbledh Këshillin Kombëtar 2 ditë para zgjedhjeve, më 27 korrik ora 19. Bardhi ka thirrur mbledhjen bazuar në kompetencat që i njeh statuti, që kur partia është pa kryetar, statuti parashikon që është sekretari i përgjithshëm ai që ka të drejtën të thërras mbledhjen e Këshillit Kombëtar. Pas lajmit se Bardhi do të mbledh Këshillin Kombëtar, reagon menjëherë grupi i Bashës. Ky i fundit thotë se Bardhi nuk ka kompetenca ta bëjë këtë lëvizje. Për një grup deputetësh që janë kundër rikthimit të Bashës, heqja e vulës nga duart e Gazmend Bardhit është skandal qesharak. Sa e turpshme dhe për të ardhur keq të shohësh akte të tilla. Lideri europian që tmerrohet nga Këshilli Kombëtar kërkon të privatizojë vulën e PD-s sikur të jetë prona e tij e paluajtshme. E turpshme dhe qesharake kur shikon se si përdhën përshtypjen sikur ka shumicën, dokumenti firmoset më shumë se një herë nga një ligjvënës, që këtu kuptohet se në çfarë nivelesh jemi. Disponimi i vulës është çështje e statutit jo vullneti i individëve, thot Dashnor Sula në një reagim ditën e sotme. Në pritje të prangave nga SPAK për lobimet e LSI-s në SBA, Ilir Meta aktivizohet me shpresën për të mbuluar diçka, që pas zgjedhjeve të 14 majit, Ilir Meta nuk u pa më në derë të aleatit të tinon grata, madje as nuk foli edhe nga distanca, e të gjithë menduan se rrugët e tyre janë ndarë. Në fakt, kjo ishte e vërtet, por si duke tani në situatë vështirë, Meta do jetë lutur në ngratës, të bëjnë sërish si kur janë bashkë, duke arruar shprejen e famshme se i mbyturit të mbyt e këta janë po njësoj në halet e tyre të dy të mbytur. Ilir Meta shkoj sot në Selim Blu për të takuar tek-a-tek me Sali Berishën. Pas takimit që zgjati jo pak, Meta u pyet nga gazetarët dhe tha se alianca e ti me doktorin vazhdone do të koordinohen edhe për aksionin opozitar të vjeshtës që do të dominohet nga protestat, nëse do jesh i ashqelie deri në vjeshtë të like halal të qoftë. Megjithse duke parë përpjeket për të çuar në burg Titin ose Monën, edhe mund t'ja hedhësh. Gazetarët e pyetën Metën sot edhe për drejtsinë që po merret jo pak me dosjet e tij. Po ç'të thoshte i ziu? Përsëriti shprehjen e dalboje se ai është qelibare, s'ka asnjë shqetësim apo llogari me drejtsinë, se tashmë i është zbuluar dhe formula e vjetër që sa herë ndjen erën e prangave, bëhet protagonist në skenën politike me shpresën për t'ia hedhur paq. Shkëlqim Hoxha humbi Rogozhinën shumë thellë se më 14 maj. Kandidati i koalicionit opozitar Bashk Fitojmë reagoi sot për herë të parë, sigurisht me të njëjtën retorik si Sali Berisha. Hoxha nuk e pranon humbjen pasi thotë se u mundësua nga makineria mafioze e pushtetit. Rezultati i zgjedhjeve të 23 korrikut për fat të keq nuk pasqyron realitetin dhe nuk është një shprehje e vullnetit të lirë të qytetarëve. Ky rezultat u ndikua nga një makineri shantazhi dhe dhune ndaj administratës publike, biznesit dhe qytetarëve. I gjithë shteti zbarkoi në Rogozhinë dhe sollën me vete një paket me mbi 1500 vota, përballë patëm shtetin, oligarkët dhe makineritë e tyre. Unë dhe njerëzit fisnik që më rrethonin nuk u trembëm, nuk bëm kompromise dhe nuk u përkulëm ndaj tyre, por luftuan deri në momentin e fundit për të mbrojtur vullnetin e qytetarëve të Rogozhinës. Votat i mbrojtëm dhe vota përsëri morëm.
4920 qytetarë përqafuan dëshirën tonë për Rogozhinën, një qytet më të mirë, thot Hoxha. Fredi Beleri humb përfundimisht betejën me drejtësinë. Ai bëri raundin final në gjykatën e lartë, por kjo e fundit lë në fuqi masën e arrestit me burg për kryebashkiakun e zgjedhur të Imarës, që duket se s'do e shijoj dot kurrë këtë detyrë. Gjyqtari Sander Simoni dha sot vendimin në dhomën e këshillimit, duke lënë në fuqi vendimin e apelit. Gjykatat kanë rrëzuar në 5 raste kërkesën e tij për t'u liruar, që prej arrestimit të Belerit 2 ditë para zgjedhjeve vendore të 14 majit, pasi u kap në flagrancë duke bler vota. Presionet e vazhdueshme të Greqisë nuk pinuj. Dy rrug janë, ose Ramos nuk ja bën syrit tërë për Greqinë, e fshihet ai pas vendimit të drejtësisë, ose drejtësia jonë re është vërtet e pavarur nga pushteti. Ministri i Brendshëm Tauland Balla ka zhvilluar sot një takim me prokurorin e përgjithshëm Olsian Çela. Balla e shiti këtë takim sikur të ishte me ndonjë prokuror të lartë amerikan. Edhe pse e ka marrë me shumë qejf punën e re, Balla duhet ta di mirë se Olsian Çela e shumë si ai. Aty janë prej vitesh e një vrim në ujë bëjnë në raport me krimin. Balla thot se i ka kërkuar krye prokurorit të luftojnë e të godasin të fortët. Cilët të fort aman, se ju keni një tuf për vete që i mbani e ju mbajnë pas se këtu pushtetjet fortët janë çifti më trendi i momentit. Balla dhe Çela biseduan 2 orë për rritjen e bashkëpunimit mes policisë së shtetit dhe prokurorisë, me fokus intensifikimin e luftës kundër krimit dhe korrupsionit. Balla i kërkoi prokurorisë së përgjithshme mbështetjen në goditjen e të fortëve dhe rrjeteve të shpërndarësve të drogës. Presidenti Bajram Begaj ka pritur sot në takim një përfaqësi të studentëve të mjekësisë, të cilët janë kundër ligjit që tashmë u miratuar në parlament, i cili parashikon bllokimin e diplomës për 5 vite dhe punën e detyruar në vendin tonë për po kaq kohë. Begaj ka dëgjuar nga afër argumentet e studentëve pse ky ligj nuk duhet dekretuar dhe në fund u ka premtuar se do ta shqyrtoj me seriozitet. Nëse ke këllë që e zoti president, mos ja dekreto këtë herë ligjin Ramës. Thyeje një herë të vetë me rregullin gati tu. Ose ndryshe mos i prisje fare në takim këta student sa për sy e faqe. Deputetja e Partisë Demokratike Ina Zhupa bëri sot bilancin e shkeljeve të mazhorancës me procedurën e ndjekur dhe miratimin e ligjit që i zgjat mandatin Skënder Gjinushit në krye të Akademisë së Shkencave. Në një konferencë për mediat, Zhupa denoncon 13 shkelje me prova shkresore, se ky ligj është bërë vetëm për Skënder Gjinushin. Sipas saj, mazhoranca bëri çdo shkelje të mundshme që këtë ligj ta miratonte vetëm me një qëllim. Kjo për t'i krijuar mundësitë ligjore që kriteret e emërimit të kryetarit të Akademisë së Shkencave të ndërtohen në atë mënyrë që sipas moshës dhe karakteristikave i plotson vetëm Skënder Gjinushi. Deputetja Ina Zhupa i kërkon presidentit Bajram Begaj që të mos e dekretoj këtë ligj antikushtetues. Këtu ja fut kot Ina se presidenti ynë nuk i del dot kundër shefit të tij se nuk i jep më miliona asa herë të vrasduar të gishtat a ndonjë gjë tjetër pastaj. Fusha e mbetjeve në Vlorë është prej ditësh në flanke, qyteti e zona për rreth po mbyten nga tymi, ndërsa kryebashkiaku i ri Ermal Dredha është dorëzuar, pasi thot se nuk i ka mundësitë për ta shuar zjarrin. Në këto kushte byroja kombëtare ka nisur hetimet për djegjen e mbeturinave në Vlorë për shkak se ndotja rezulton alarmante, ndërsa dosja pritet i kalojë spakut. Oficerët e BKH-s kanë mbërritur në Vlorë dhe po hetojnë mbi rënien e zjarrit dhe mungesën e reagimit në kohë të institucioneve vendore. Në hetim janë disa institucione përfshirë bashkinë e cila nuk ka analizuar në kohë ndotjen. Ndërkohë vatra e zjarrit në peshtan të Fierit ka dalë jashtë kontrollit. Zjarri në pyllin me pisha ka zbritur në fshatin Kraps. Si pasoj, disa shtëpi të këtij fshati janë përfshirë nga flakët në ambientet e tyre të jashtme. Majlinda Sula, motra e të riut shqiptar Sajmir Sula, i cili humbi jetën në një spital në Spanjë ku kishte shkuar për Covid, ku jo vetëm doli pa jetë, por edhe pa organin e zemrës, protestoi sërish sot në Luksemburg. Majlinda i bën thirrje kryeministrit Edi Rama të ulet e të flasë me të. Sikundër kishte paralajmëruar se do të përshkallëzonte protestat, ajo bën thirrje për drejtësi. Në maj 2020, Sajmir Sula shkoi në spitalin Del Mar në Barcelonë për një test PCR, pasi kishte temperaturë, por nuk doli i gjallë prej aty. Kur trupi i tij u riat dhe sua, ekspertët e mjekësisë ligjore në Tiranë bën zbulimin befasues se Sajmirit i mungonte zemra. Familjarët e të riut paraqitën denoncim në prokurorinë e Tiranës për trafikim organesh. Shoqatat e biznesit paralajmërojnë qeverinë të ulet e të flasë me ta për të marrë masa ose do të nisin protestat për humbjet e mëdha që po u shkakton rënja e monedhës euro. Ata paralajmërojnë faliment dhe pasoja të rënda në ekonominë e vendit dhe reagojnë ashpër ndaj institucioneve, pasi thonë se bizneset prodhuese dhe eksportuese janë në limitet e ekzistencës së tyre. Eksportuesit bëjnë me dije se vetëm nga kursi i këmbimit humbja është 9 milion euro. Tashmë pasojat tepër të rënda nga ambivlerësimi i lekut me kursin e këmbimit po shfaqin efektet e para,
Në tërsi në ekonomi humbje dy shifrore, prej disa muajsh randazi po japin efekte drejt për drejt në xhepat e qytetarëve, që të ardhurat i kanë nga remitancat, thot Alban Zusi nga shoqata eksportuesve. Pavarësisht vendimeve të një pasnjëshme të qeverisë shqiptare për rritjen e pagës minimale, që aktualisht ka arritur në 40.000 lekë në muaj, vendi ka vijuar të ketë pagën minimale më të ulët në Europë, kur krahasohet sipas fuqisë blerëse sipas përditësimit të fundit Eurostat. Në Shqipëri paga minimale është 375 euro, në Maltëzi paga minimale është 532 euro, më e larta në rajon. Në Serbi paga minimale është 460 euro. Maqedonia e Veriut përditësimin e fundit e ka për 6 mujorin e 2 të 2021-shit, kur niveli ishte rreth 360 euro. Bosnjë-Hercegovina nuk raporton pagë minimale, ndërsa nuk ka të dhëna për Kosovën. E matur si pas fuqis blerëse që nënkupton të ardhurat të përshtatura me nivelin e çmimeve, paga minimale në Shqipëri ka akoma më pak vlerë. Shqipëria ka nivelin më të ullët në Europë me 529 PPS. Me pagën minimale në Shqipëri mund të blesh shumë pak se sa në rajon. Si që analizon monitor, Malizi e ka këtë tregues 881, Serbia 732, Maqedonia e Veriut 724, ose rreth 30% më shumë se sa Shqipëria e ka aktualisht. Vitin e fundit, qeveria është vënë një garë të ethshme rajonale për të rritur pagat në nivellet e rajonit, por teksa paga minimale është rritur disa herë muajt e fundit edhe vendet e rajonit nuk kanë qëndruar në vend. Vendi vijon të ketë si pagën minimale, ashtu edhe atë mesatare më të ulët në rajon e Europë. Rritja e rolit të Turqisë në Kosovë ka alarmuar Serbin. Kryetari i Komisionit Parlamentar Serb për Kosovën, Milovan Drecun, thot se sjellja e Turqisë duke armatosur dhe stërvitur FSK-n si dhe shtimi ushtarëve të saj në KFOR, tregojnë se ajo do të ketë një rol të veçantë në Kosovë, por këtë rol të ri e dominant sipas Drecun, Turqia po e luan me bekimin e SBA-ve. Mos harroni se Amerika ka lejuar Turqin të udhëheqë me bazën Bond Steel. Tani shohim që turqit kanë gati 800 ushtarë si dhe do të kenë komandantin e tyre në NATO. Instruktorët turq trajnojnë antarët e FSK-s për të operuar me dronët Bayraktar. Tani janë dërguar edhe sistemet antitank, habuicat dhe mortaja. Ata kanë ekipazhe që janë të trajnuar për të operuar me helikopter, thot me shqetësim të madh Drecun. Sipas këtij të fundit, Kosova ka tashmë dhe atë që i mungonte prej kohësh, mbrojtjen ajrore, të cilën po e siguron përmes dronëve Bayraktar. Janë trajnuar 30 njerëz dhe ky nuk është një tregim i parëndësishëm. Ajo që u mungonte ishte mbështetja ajrore dhe tani e kanë me dronët Bayraktar, që do thotë se Turqia nuk mund luajë rol të tillë në armatim pa pëlqimin e Amerikës, e cila ka ndikimin më të madh në krijimin e shtetit të Kosovës. E gjithë sjellja e Turqisë tregon se ajo do të ketë një rol të rëndësishëm në Kosovë, thot Drecun në një intervistë për Kurir. Greqia vazhdon betejën jetike me zjarret, ndërsa tani ka marrë goditjen e madhe atë të largimit të turistëve në kulmin e sezonit turistik. Aktualisht po vijon betejë me vatrat e shumta në frontet e zjarrit në Rodos, Skaristos dhe Korfuz. Forca toksore dhe ajrore po vijojnë operacionin për shuarjen e zjarreve. Ndërkohë të gjitha forcat zjarfikse kanë qëndruar në pyllin shtetëror të Fafos gjatë gjithnatës. Në ishullin e Rodos janë evakuuar disa vendbanime ndërsa kërkohet evakuimi i të tjera zonave. Në një tjetër reagim, kryeministri grek Kyriakos Mitsotakis deklaron se betejë aktuale me zjarret që kanë pushtuar prej ditësh disa rajonet vendit është e vështirë. Në mbledhjen e qeverisë Mitsotakis thotë se operacionet e zjarfikësve dhe emergjencave civile për të shuar flakët dhe për të evakuuar banorët në vende të sigurta po vijon intensivisht. Sipas tij, situata paraqitet e vështirë, teksa temperaturat janë rritje dhe kjo favorizon vatrat e zjarrit në ishullin Rodos dhe jo vetëm. Italia po përballet me një mot që e cilëson si apokalips të ngjashëm me fundin e botës. Pas temperaturave përvëlluese, tani stuhia po shkatron vendin, jugu po digjet, veriu po përmbytet e shkatrohet. Stuhia e pazakont ka shkaktuar viktima dhe dëme materiale. Shërbimet e transportit janë paralizuar, aq sa breshëri dëmtoi edhe pjesën e përparme të një avioni duke sjellë shqetësime edhe në fluturime. Lombardia, Milano, Brianca e shumë zona të tjera të Italisë janë goditur. Gjatë natës një stuhi e re shumë e dhunshme, shoqëruar me goditje të vazhdueshme rrufeje dhe erra të forta, përfshiu Milanon dhe një pjesë të mirë të Briancas dhe zonën veriore të Lombardisë. Fenomeni u shoqërua në disa zona edhe me stuhi breshri, çati banesa është të dëmtuara, makina të zëna poshtë nga pemët e rëna, përmbytje. Kjo është panorama e rrugëve në qytetet kryesore të qendrës së Italisë. Ndërsa në Breshja, një 16 vjeçare ka humbur jetën pasi u godit nga një pemë, një grua ndroi jetën në Lisone. Kryeministria Giorgia Meloni dhe ministri i infrastrukturës e transportit Matteo Salvini kanë reaguar për situatën alarmante. Kam qenë në telefon me ministrin Musumeki deri tani. E dinim se do të ishte dita më e ngarkuar. Kemi stuhi në veri dhe dua të shpres solidaritetin tim me familjen e vajzës që vdiq në Breshja dhe nga ana tjetër në jug, një situatë në të cilën e rashton temperaturat shumë të larta dhe kjo e bën të pamundur përdorimin e situatës jo të lëvizshme nga ajri.
Po e ndjekim situatën minut pas minute. Është delikate, thot Meloni. Jam në kontakt me administratorët dhe shpëtimtarët lokal. Falenderoj zjarr fiksit, teknikët, punëtorët dhe të gjitha ata që në këtë orë në të gjithë Italinë nga Milano në Palermo po punojnë fort për të kufizuar dëmet dhe për të mbrojtur qytetarët nga pasojat dramatike të motit të keq dhe zjarreve, me synimin për të rikthyer sa më shpejt shërbimet e pezulluara, thot Salvini. Për lajmet e fundit nga Shqipëria, Kosova, Malizi, Maqedonia e Veriut, rajoni, Europa dhe bota, kudo ku jetojnë shqiptar, rruga juaj e informimit tani bëhet më e thjesht dhe e shpejt përmes teknologjisë së fundit. Platforma jon mediatike vjen tani përmes aplikacionit Pamfleti. Shkarko aplikacionin Pamfleti në App Store për pajisjet iPhone dhe në Google Play për Android dhe ti do të bëhesh njeriu më informuar i momentit. Pamfleti. Media juaj.